Përshëndetje miq të Top Channel, sot nuk ishte surpriza dhe ndodhi ajo që ishte paralajmëruar, një dështim për çeljen e negociatave të Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut me Bashkimin Evropian. Vetoja e Francës, por dhe Holandës e Danimarkës ishin vendimtare për këtë jo ndaj dy vendeve fqinje ballkanike. Por cilat janë pasojat e këtij vendimi në vendet respektive? Në Maqedoni po përflitet për një skenar të zgjedhjeve të parakoshme, paraprirë nga dorëheqja e kryeministrit Zaev, ndërsa në Shqipëri kryeministri Rama e përjashtoi një skenar të ngjashëm, por qëndrimi i opozitës cili do të jetë? Atë do ta mësojmë pas pak gjatë bisedës me kryetarin e grupit parlamentar demokrat Rudina Ajdari, ndërsa në lidhje direkte nga Partia Demokratike është ish ministri i Punëve të Jashtme Tritan Sheo. Zonja Ajdari, faleminderit që jeni në Top Talk. Natyrisht që keni qenë në ndjekje të gjitha zhvillimeve të fundit në raport me procesin dhe vendimet që na kanë ardhur nga Brukseli, sigurisht nuk ishte një lajm i gëzueshëm, i paralajmëruar tashmë për një. Si e ke parë këtë vendim? Pra, e ke parë si përgjithësi të Brukselit, Francës, Parisit, pra qëndrimit të bllokut, apo është edhe përgjithësia jona kjo pjesë? Patjetër që është edhe përgjithësia jona. Kjo nuk vjet në dyshim. Ne duhet bëjmë, të vazhdojmë dhe të përpiqemi akoma më shumë tani që ne nuk e kemi parë akoma dokumentin se çfarë janë detyrat, po mendoj se detyrat do të jenë ato detyra që ka vënë Bundestagu gjerman për Shqipërinë. Besoj se mund të shtohet edhe ndoshta një tjetër tani sepse presidenti Macron u shpreh që kishte një problem tjetër në Francë i lidhur me azil kërkuesit që kishin ishte rritur si numër, pra besoj se kjo do jetë një tjetër kërkesë që do i shtohet Shqipërisë, por në këtë realitet që ndodhemi sot besoj se ne duhet të reflektojmë gjatë dhe të vëmë të gjitha gjërat tona në dispozicion si qeveri, si parlament dhe çdo lloj institucioni që të jetë para gatishmërisë për të bërë të gjitha, për të jemi sa më proaktiv për të arritur disa rezultate konkrete që në fakt nuk kanë qenë të mjaftueshme deri diku për të bindur disa nga shtetet skeptike. Por çfarë do të thotë duhet të reflektojmë, ndërkohë që nga Maqedonia vijnë lajme për dorëheqjen e kryeministrit Zaev? I kam dëgjuar këto lajme dhe besoj se ky lloj reagimi është një reagim vërtet me një përgjegjësi shumë të madhe morale dhe institucionale dhe kjo tregon qartë që kryeministri Zaev e ka marrë shumë seriozisht pozicionin e tij dhe besoj se ai do ta japi dorëheqjen. Një sjellje e tij besoj se i jep atij shumë kredibilitet si person i cili vërtet e ka dashur hyrjen e Maqedonisë së Veriut në Bashkimin Evropian dhe është përpjekur në të gjitha mënyrat dhe mos harrojmë këtu që Maqedonia e Veriut ka patur goxha një ndarje nga Shqipëria në të gjitha ato gjëra që ka arritur, pra në të gjitha etapat, qoftë me marrëveshjen e Prespës dhe marrëveshjet e tjera dhe ndryshimet e reformat të brendshme që ka patur, pra janë reflektuar edhe në raportet e Komisionit Evropian, pra ka një ndryshim midis Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë. Por kjo nuk do të thotë që të dyja nuk e meritonin hapjen e negociantave. Mendoj se ndoshta një hap përpara për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut do ishte ndihmës për stabilitetin në rajon, do ishte ndihmës për të dhënë një sinjal pozitiv Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut për të hecur përpara, për të inkurajuar institucionet tona. Tani ndoshta kjo lloj kuraje, pra ndoshta ka rënë pak, por ne duhet të bëjmë të kundërtën dhe duhet të vijemi para përgjegjësisë si morale si dhe institucionale. Po ky është qëndrimi i opozitës parlamentare, po dua tani të mësoj më njëherë në një lidhje direkte me ish-ministrin e Punëve të Jashtme gjatë kohës dhe qeverisës së Partisë Demokratike zotin Tritan Sheu, se cili është qëndrimi i opozitës jashtë parlamentare në lidhje me këtë vendim që na mbriti sot nga Këshilli Evropian. Zoti Sheu, përshëndetje. Shiko i nderuar, nuk duhet të bëj polemik tashi, po në Shqipëri ka vetëm një opozit, dhe kjo opozit është Partia Demokratike dhe koalicioni saj, cili realisht, fatkesisht e them sot, të regoj që kishtë të drejt kresisht në të gjitha lëvizit e saj, në të gjitha paralimit kështë bërë, se dhe kjo sot është një dështimi paralimruar, shumë i qartë, i paraprirë, nga tre dështime të tjera që prej vitit të 2015 të këti kryeministri dhe të kësaj qeverisje, dhe një dështimi cili realisht ndodhin bas ngjarjeve shumë të rënda të gjithsej periude, bas kapjes së institucioneve, bas dominimit të institucioneve nga krimi, bas drogës, korrupsionit, bas farsës së atyre votimeve të 30 qershorit, bas atit parlamenti pupacësh dhe në qinin së dyshësh,
që është krijuar. Pra, realisht, mbas një situate cila ka treguar që në Shqipëri ka deformime të thella të demokracisë, deformime të thella të parimeve europiane, deformime të thella të lirive, deformime të thella në balancën institucionale të brendshme të sistemeve, është një vend pa gjykatë kushtetuese, pa gjykatë lartë. Zoti Shehu, që mos i përsërisim këto sepse i dimi kemi thënë. Tani çështja është që juve keni një qëndrim politik në raport me këtë që ka ndodhur, çfarë do bën juve? Pra, ju thoni që ne jemi opozita. Atëherë çfarë do bëj opozita? Kjo që ka ndodhur në Shqipëri është pasojë absolutisht e një mentaliteti krejtësisht anti-europian në radhë të parë të kryeministrit, pasaj të majorancës që u theq vendin. Dhe si pasojë e këtij mentaliteti, të gjitha të tjerat janë pasoja, dhe që nga realisht unë do them se në këtë goditje e psoi dhe Maqedonia për mos ngelur vetëm Shqipëria jashtë bashkimit evropian. Po ky është identifikimi, por çfarë do bëni juve është pyetja direkte. Çfarë do bëni juve, ju thoni ne jemi opozita, çfarë do bëni opozita? Ajo unë mendoj se ajo që duhet bërë në këtë moment është vetëm forcimi i luftës opozitare. Si? Mobilizimi i njerëzve. Thellimi i lëvizjes i një lëvizje të mbarë popullore pikrisht për ndryshimet e mëdha që duhet psoj vendi, për të arritur të mundur që një kohë sa më të shkurtër të shkojmë në një proces zgjedhor të lirë dhe të ndershëm, zgjedhje administrative dhe politike bashkë, për të kaluar këtë situatë kaq tragjike që po kalon Shqipëria dhe e cila ka afektuar në tërësi edhe Ballkanin siç duket si pasojë e smundjes tonë, e cila po kontaminon dhe vendet përreth. Unë nuk shoh zgjedhje tjetër përveç se një mëshimi të fortë në një lëvizje popullore, rezistente, energjike, të qëndrueshme në kohë, për t'i thënë mjaft sistemi i cili po shkon dhe po degradon drejt një despotizmi lindor, shumë larg parimeve europiane. Macronin, unë dëgjova presidentin Macron edhe sot prapë, dhe edhe liderët e tjerë, të gjithë u koncentruan te Shqipëria. Shikoni diçka të madhe që tha Macroni. Macroni u koncentrua te azilantët. I largimi me 10 mijëra, me 100 mijëra nga Shqipëria është demonstrimi më madh si dhe simptoma më sigurt e gjendjes tragjike që po kalon Shqipëria. Nuk ishte ky një sebeb për të thënë jo? Nuk ishte ky një sebeb për të thënë jo? Nuk ishte ky një sebeb për të thënë jo? Ai ishte një simptom. Jo. S'është ai shumë e ndjeshme Franca ndaj një fluksi nga Shqipëria. Shiko. Është e ndjeshme sepse ai është një simptom i gjendjes tragjike që po kalon Shqipëria në të gjitha parametrat e saj, ekonomik, social, politik, demokratik, institucional. Fakti që nga Shqipëria po ikin. Është më e ndjeshme Franca se sa Gjermania që mbërset çeljen e negociatave? Shiko Gjermaninë, ajo në parim ta dritën e shitë dhe ishte gjë më e mirë, por nën kushtet e Gjermanisë janë përcaktimi i qartë i problemeve që mbar vendi. Dhe Gjermania kërkonte pikrisht këto ndryshimet e mëdha që të bëheshin për të hapur pasaj negociatat. Gjithsesi Gjermania është prerë pronë, ndërkohë që Franca është prerë jo. Padyshim, edhe proja e Gjermanisë është një pro e cila realisht vëgishtin me sëmundjen dhe përcakton 1-1 simptomat okay. E sëmundjes që ka Shqipëria. Pyetje shkurtër, riktheheni protestave sepse nuk e kam kohën e ngushtë zoti Shehu, do riktheheni protestave në rrugë? Pyetje shkurtë, përgjigje shkurtë. Unë mendoj se duhet kombinuar çdo gjë, absolutisht. S'keni një vendim momental, okay, e kuptova. Nuk e keni një vendim. Lëvizja mbar popullore. Lëvizja mbar popullore është e domosdoshme për t'i thënë ndal kësaj rënies së gremin gjithmonë më thellë të Shqipërisë. Okej, të falenderoj për ndërhyrje. Lëvizja mbar popullore dhe kur flas lëvizja mbar popullore, absolutisht nuk kuptoj protesta të gjitha format e revoltës dhe mosbindjes popullore dhe lëvizjes popullore. Shumë faleminderit për ndërhyrjen. Ishte Tritan Shehu nga Partia Demokratike, ish ministri i Punëve të Jashtme, vjoj bisedën me Rudina Ajdarin, kryetarin e grupit parlamentar demokrat në parlament, sikurse dëgjuam së bashku, opozita do t'i rikthehet aksionit të rrugës, ndërkohë që juve si opozitë brenda institucioneve keni menduar një reagim politik në lidhje me këtë që ka ndodhur? Atëherë mendoj se e pare njëherë ne duhet të vazhdojmë punën tonë në parlament, sepse tani më shumë se sa kur na duhet kjo reformë zgjedhore që e cila do na përcaktojë se kur do mbahen zgjedhjet e ardhshme, në mënyrë që ne të kemi zgjedhje sa më të mira demokratike dhe të ndershme etj. Por kjo do ndodhi dhe me ndryshimin e sistemit, sepse siç e pam sot, arsyeja pse Zoti Rama nuk jep dorëheqje sot, unë mendoj sepse nuk ka një alternativë të qartë. Dhe
kjo gjë e bën shumë e shumë të vështirë se çfarë mund ta ketë një vend tjetër. Shqipëria është një udhëkryq shumë të madh. Kemi arsye pse jemi sot këtu është sepse kemi institucione shumë të papërgjeshme. Kemi një kryeministër shumë të papërgjeshëm që të gjitha fajet ja hedh në fakt Evropës për situatën që është Shqipëria sot. Kemi një opozitë jashtë parlamentit që është tepër e papërgjeshme. Pra kemi një vit të tërë që ne kemi humbur kohë për të punuar dhe për të bindur vendet skeptike e kemi patur në dorë që ne të jemi sa më të konkret në hapat tona, pra çfarë kemi arritur ne, sidomos në dy pikat kryesore. Po kjo është përgjegjësia e qeverisë konkret apo jo? Por gjithashtu dhe opozitës. Mos harro se opozita luan një rol shumë domethënës në parlament, siç është ajo tani për ngritjen e gjykatës kushtetuese, pra kur të vinë kandidaturat brenda në parlament. Por ashtu kemi edhe reformën zgjedhore. Po të ishte miratuar sot reforma zgjedhore nga Komisioni i Reformës Zgjedhore i kaluar, ne do ishim një situatë ndryshe, po të kishim një opozitë më të përgjegjshme në parlament, ne do ishim një situatë Apo vjen procesi reformës zgjedhore? Pra, nëse ne duhet të ruajmë demokracinë në këtë vend, atëherë ne duhet të sillemi si demokratë. Pra, duhet të marrim hapa demokratë dhe të tregojmë që jemi politikanë dhe politikanë që kemi përgjegjshmëri dhe kemi edhe një integritet moral për vendin, sepse nuk flitem këtu nuk flasim për interesin e partive, tu flasim për interesin e vendit. Kështu që nuk ka humbës dhe fitues, jemi të gjithë humbës. Në këtë rast prandaj për mua kjo është ishte nga një betejat më të rëndësishme që ne duhet ishim përgatitur me dohe mos që t'i bindim të gjitha vendet skeptike. Dhe ndoshta në rastin konkret, nëse ne do kishim arritur në fakt të kishim një luftë më të fortë ndaj korrupsionit dhe krimit të organizuar dhe të ishim një situatë ku t'i kishim plotësuar të gjitha kushtet dhe të kishim një gjykatë kushtetuese dhe të gjitha organet që duhen, organet e drejtësisë. Dhe në këtë rast mendoj ndoshta unë nuk e di, pra ndoshta presidenti Macron prapë mund të kishte refuzuar, por ne si Shqipëri duhet të ishim më të përgjegjshëm për sa i përket të gjitha kërkesave dhe Bundestagu duhet kishte marrë po të njëjtin vendim siç mori për Maqedoninë, duhet kishte marrë edhe për Shqipërinë. Kryeministri Rama ka njoftuar një konferencë shtypi në orën 17:00 ku do të jetë bashkë me ministrin në detyrë të punëve të jashtme, zotin Gencakaj. Nga intuita juaj politike, nga sa keni ju informacion, çfarë mund të thotë kryeministri në orën 17:00? Mund të ketë një lloj reagimi politik apo do jetë një justifikim politik për këtë që ka ndodhur? Mendoj se... Dhe çfarë do t'i kërkonit juve, më falë që po i bëj një shtojtës, që ose do ishit në të konferencë për shtypë, do ishte një pytje... Çfarë do t'i kërkonit juve, kryeministrit? Kjo është pytja më e dur, sepse minimumi që duhet bërë, të paktën, dikush duhet të jetë përgjegjshëm dhe duhet t'i japi dorëheqje. Qoftë nëse duhet t'i japi dorëheqje kryeministri, duhet t'a shikoj ai vetë, por minimumi, paktën ministri jashtëm, në kushtet e sotme, duhet t'i japi dorëheqje për para këti realitetin. Nuk mund të dalim dhe të flasim thjesht në mënyrë verbale se çfarë po ndodhë dhe pse këto deklaratat e shumëta që i kemi dëgjuar dërë tani, nuk është thjesht faji i Evropës që jemi në këtë situatë sot. Dhe ne sot, po ashtu është pohuar dhe nga zoti Macron, presidenti Macron, që ne akoma nuk i kemi bërë të gjitha hapat të dura për të thënë që jemi gati. Pra, kemi akoma punë për të bërë. Duhet të jemi dy fish më të përgjegjshëm dhe të themi se duhet të ecim për para. Ka njërës plot që mund të bëjmë këtë detyrë. Dhe sot ne duhet të tregojmë, sidoqoftë edhe në mënyrë simbolike, që ne jemi të gatshëm për të dhënë dorëheqje në momentin që nuk i arrim dot një objektive, në fakt, madhore të vendit. Oke, juve përmendët pak më parë reformën zgjedhore, është një nga kushtet, në fakt, që Bundestagu Gjerman ka vënë në ato pikat e tij, duke thënë që jemi pro hapjes, por me kushte, besoj që do jetë një nga kushtet e vazhdueshme. Sikundër është thënë çështja e reformës zgjedhore që juve jeni në proces për ta bërë. Apo vazhdon të ndodhë ky proces apo ka mbetur tek ajo trueza e famshme me OSBE-n dhe gjithçka ka mbetur aty, ndërkohë që palët duket sikur po ndërveprojnë PSPD për riktimin e reformës zgjedhore, por tek Komisioni Bylyk Bashi i Çuçi. Ju siguroj një gjë që çdo lloj reforme do kaloj në parlament dhe do rishikohet dhe do shikohet me vëmendje nga Komisioni për Reformën Zgjedhore. Nëse opozita jashtë parlamentit ka filluar të jetë pak më e përgjegjshme për të përgjigjur thirrjes tonë për të bërë pjesë
e kësaj përfshirje, pra e gjithë përfshirje për të ndryshuar kodin gjedhor, por edhe ashtu thirjes tonë për ndryshim e sistemit, ne e mirëpresim mendimet si dhe opinionet. Si do imponohen juve për kodin për ndryshimin e sistemit gjedhor? Pra juve jeni do për një ndryshim një të sistemit gjedhor. Si absolutisht. Do imponoheni mazhorancës dhe opozitës jashtë parlamentit? Përsa i përket opozitës jashtë parlamentit, opozita jashtë parlamentit është shprehur pro. Madje, unë e shikoj se ata shumë prej tyre mund të jenë pro ndryshimit të sistemit. Pra një sistem i cili ka lista të hapura. Ne do kemi një propozim konkret si opozitë brenda parlamentit, që është sistemi proporcional kombëtar me lista të hapura. Ky është sistemi që dominon më shumë sot. Motej, besoj në javët e ardhshme ne duhet të lëvizim shumë shpejt sepse nga ana tjetër patjetër që edhe rekomandimet ose BOD-rit janë tepër të rëndësishme dhe koha në fakt është e shkurtër dhe ne duhet të veprojmë shumë shpejt. Por në mënyrë që këto të hecin në mënyrë paralele, ne do hecim me ndryshimin e sistemit, po ashtu dhe me rekomandimet e OSB Odirit. Dhe kërkojmë, po ashtu, që të gjithë shoqëria civile dhe çdo kush që ka dëshirë të aktor, po, që të kemi një reformë sa më të mirë torsore dhe afatgjatë. Okej, të falenderoj Rudina Ajdari, do të kemi besoj sërish të tjera takime në Top Talk për të parë se si po shkon ky proces kaq shumë i rëndësishëm për demokracinë dhe për ato që do të prodhoj vota nesër në parlamentin e Shqipërisë. Ju ishte Top Talk natyrisht. Ko e shkurtër për zhvillime kaq dinamike, por ne do të jemi sërish në fillim javën e ardhshme për t'i ndjekur këto zhvillime. Faleminderit juve që na ndoqët, qëndroni me Top Channel, bashkë mirupafshim.